Disa prej tyre janë të vendosur rishtazin e qytetin e Shkodrës, e të tjerë ndodhen aty prej vitësh. Komuniteti rom, pavarësisht problemeve të shumta që ka, gjuhën vijon ta ruaj me fanatizëm. Në ditën ndërkombëtare të gjuhës rome, ata tregojnë se në familje flasin gjuhën e tyre, ndërsa me të tjerë gjuhën shqipe. Flas me shqipe rom, e kemi gjuhën tonë për shemb. Tash edhe shqip kemi edhe romët, flasim neve, kemi 3-4 gjuhë neve në fakt. Po, mëson që ne vogël gjeli. Fëmijë. Si mësoni juve, edhe neve ashtu po i mësojmë ne edhe neve. Fëmia din edhe shqip, edhe romat. Pa jo gjuhë në stonë, jo. Në në gjuhë e mirit. Egyptian janë veçant, romet janë veçant, dojët barë janë veçant, janë gjithë shka. Ajo gjuhë ajo, në nuk harohet kur. Gjuhë e romë është një gjuhë dokumentare për gjithë romakët ku do që ndodhen. Dëshira e tyre mbetet futja e gjuhës së rome edhe në shkolla. Do të kishim lehtësi në komunikim, shprehet ky komunitet. Brez pas brezi, nëse harrojmë asnjëherë gjuhën, edhe në shkollë bile kemë shku bomë edhe në shkollë, edhe në shkollë shkruhet ajo. Ka dalë libri, po nuk e nxjerrin. Po jo vetëm ne që mësojmë fjalë, që dalin libra e mësoni edhe ju. Ishte e mirë që të përshkruhet edhe në shkolla, se kanë vështirë me fol gjuhën shqipe, gjuhën tonë siç po flasim tash. Edhe kanë më të lehtë gjuhën e tyre për të folur. Kjo është. Gjuha rome ka rreth 33.000 fjalë dhe paraqet një bazë të mirë për modernizimin dhe standardizimin përfundimtar të saj. Ka 17 dialekte, por folësit e dialekteve të ndryshme mund ta kuptojnë shumë mirë njëri tjetrin. UNESCO shpalli ditën botërore të gjuhës së rome në 2015 për të promovuar ruajtjen e gjuhës dhe kulturës, për të përmirësuar mirëqenien e popullit të rom dhe për të njohur rëndësinë e të gjitha gjuhëve. Diversiteti të gjithave është një burim force për të gjitha shoqëritë që të ndajnë.